Problemi më i madh është, po marrim thjesht me një gjarë të thjesht. Një person në prillon që unë kom punuar në policinë e shtetit, është arrestuar për armbajtje pa leje. Ishte bazë kodit penal nga gjobë dhe 7 vjetë. Lirohej brenda 3 ditëve. Do më thënë... Rikapej për sëri. Lirohej brenda 3 ditëve dhe pse ligji parashikon nga gjobë dhe 7 vjetë burg. Kurse kishte me raset të për sëri tura. Po një po gjobitej jama. Do më thënë lirohej brenda 3 ditëve po? Gjobitej. E kuptoj. Ashtu fillon nga gjobë dhe 7 vjetë burg. Pra në bajtje pa leja. Qa ndodhë? Po kjo person, ma 2-3 muajve, kishim informacione, organizoheshim shërbime dhe arrestuaj, daluaj nga policia me iniciativë se të sugjerim vetë ligjit, arrestimit me iniciativë, nuk u provuar për armën e zjarët. Dhe dënuaj një vit. Pra, këtu policia shtetit nuk e gjen mbështetjen në organet e drejtësisë, nga gjykata në këtë rast. Pra, do të marrin një herë e mirë, do të marrin fond për gjithmonë që t'i themi asaj që ligji është i barabartë për gjithë, si për djalin tëm, si për fëmijën tëm, si për palën tjetër, si për atë të minisit, apo të kryeministit, apo të tjetër. Të gjithë. Padyshim. Ajo është ai qëllimi që ligji të jetë i barabartë. Gjithë kjo luftë që po bëhet në media, çdo gjë për reformën drejtësi, për këtë. Kjo ka qenë afër. Ta bëna një paralelizëm, një krahasim me një ngjarje të thjeshtë. Por është edhe unë nuk tërhiqem nga ato që e thash më përpara, që në policinë e shtetit, që të ketë sa më pak ngjarje, du t'jenë edhe të majtë, edhe të gjatë, edhe të koqë, edhe zi, edhe blu. Pikërisë, në fakt, lufta kundër krimit, zotë Braçani, nuk duhet të ketë ngjyra politike. Nuk jep ngjyra politike.